Se, ne kemi lënë, unë kam lënë shtetin të veproj. Që i rënduar ka dy ditë që është larguar nga shpia, kam lënë rare kre plakënë, dhe unë kam lënë shtetin të veproj si në basë masave të tjo. Shteti le të marë masat. Po leket që nëzirëte, i argjonde në kluptë. Pinte pa qetën 2500 lek, një kafe, rëndon të gjanin me alkohol, atë e di dhe policia të nuk e ka e me pa që ka shkuar në policit. Ka qenë dhe, agresiv, ka qenë i dhunë shumë, i dhunon ka të prilis? Ka patur edhe dhunë në familje dhe për të punë, unë kam denoncuar në policit disa herë dhe para tri jave ishte në komisariat. Dhe ja kam bërë dhe atë të policisë, policia dhe ka shpenë mjekë religjorët, ka shpenë në korqë, kur rëndon të gjanin me alkohol, nuk dinte se çun të bësh. E kam thënë që mos e lëshoni, kam thënë dhe policisë, kam thënë mos e lëshoni, se mund të kryej do një vrasje, kam thënë. Të nesër, ja si që u kryej vrasje. Ka që i dhunë shumë ishte. Po të arëndon të gjani marko, nuk do t'i fliste njeri. Dhe në kur ka erdhur... Jo, unë kam kryshim atë familje. Se unë i kam marrë aset plakës, i kam marrë mbesën e mbesës. Dhe nuk unë kam lënë shtetit, si letë shtetit të marrë masat e ti, letë të veproj si mas ligjit. A kishin në një problem financiar? Jo, se i kam komshi, i kam vezë, i kam motra, më vjen rënd t'i dalë edhe fshatarve në atëja. Qëfar mund të këtë shtyrë drejt vrasjes? A ju ka shkohet, kur erdhi policia, unë isha shtyrë, po bënja gjumë. Më vjen djali më thotë, o babi, ngrës erdhi policia. Ja këtë më thotë. Ku e gjeti policia, vlanë? Policia në të në shpi. Në shpi ishte a i pasë? Se në orë, në mëngjesë, kur e ndiva që nuk ishte. Unë kam kërkuar mbrëmë, e kam kërkuar 2 ditë me radhë, bile, kam shkuar ku do e kam kontroluar. Dhe në orën 7 kam kontroluar mbrem kamerë dhe lom. Kam kontroluar. Gjithë objekte që kanë qenë andeja. Kur erdi në shtëpi? Kur erdi në gjova zesh u kodit në ora 5 të mëngjezit. Kur dole aja se u shërngua që jenë ka, që e kam qenë. Edhe atëja, më vjen rend. Më vjen rend të dalë, po them. Kuptuat që a bëri në një sjellje të dyshimit? Jo, kur erdi nuk u foli fare. Jo, rinë të inventuar, më tha djali, rinë inventuar, babi, kjo tha. Edhe kur erdi në dorim, rëndore në malkoll të ndirë dhe. Edhe nuk kam që t'i be, po them, më vjen rënd t'i dalë shatarve, i kam dhejt, i kam motra, se më kam bajtur kërë i thonë lafit, kur kam qenë gusht, më kam dimuar, ja kam këtër borgjën, një një që e kam marë, po që të më bej mua këtë gjeshtë, të më beri. Më rëndovi edhe situatën e pleqve, se janë të dy të sëmurë, me zembër, janë me tension, kam që t'i be. Ta shi, shteti, Mos i thesha, ola. Se vejmë një barë drua atje dhe i bëjmë ato. Mos ola i thesha. Se po punon për lokalin. Se i thonë 2500 karelet. Edhe të pish lejkit atje në krupë i është gjerë rëndë. Dhe më vjen rëndë, ti dalë, të themë. Më vjen rëndë, ti dalë fratarve të themirë më njësë të shi. Më vjen rëndë.